Mu punësu o kallaj, mu punësu, po kushtet nuk janë të mira shumë. A vetë mënyra e jetesës me punu me qatë rrogë minimale nuk ka e mirë. 1000 euro tamam besoj që për me jetu, a vëden, o në rregull. Për një vetrive sa dush, o mjaftu shumë 1000 euro, a vëden. Nër 1000 euro s'besoj që me një punë së një më rrish kur gja, po kupton qysh. Inshallah po shkon të bëma mirë. Sa mendon që është e vështirë me më u punësu këto? Mu punësua? Se krejt t'rit po ikën jashtë. Po, mu punësu o kallaj, mu punësu, po kushtet nuk janë të mira shumë. A vetë mënyra e jetesës me punu me qatë rrogë minimale nuk ka e mirë. Se kështu për me punësu nuk ka problem, a vëden. Cila mendon ti që do të me qenë rroga mesatare me bu një jetë normale këto? Një jetë normale, 1000 euro. 1000 euro. Po, fiks. 1000 euro, tamam besoj që për me jetu, a vëden, o në rregull. Për një vetrive sa dush, o mjaftu shumë 1000 euro, a vëden. Nër 1000 euro s'besoj që me një punë së një më rrish kur gja, po kupton qysh. Nër 1000 euro problem, a i Me dy puna e më rrinë. Me dy puna e më rrinë. Tash me dy puna një, po do të me më rrinë qatë 1000 euro, a vëden. Që kjo më pak problem. A ke qenë jashtë të jana? Ke provu Ja, të jashtë se më kanë ala, po Apo prat me shku, më ndërkohë do të me shku, a i të kuptoj qysh. Thonë edhe te peshojshe. Po, kismet, kismet. Ku dhe me Si shku, djalë? Vallaj, për një mundësi më të mira, vjen një rrogë, një sene, kushtet, që ja, vëden. Mirë po, mendon be që edhe me lëshu atë dhe jenë është tash pak e rënë. Po, s'po di tash, Flasim tu fillu pe prindve tona, se ata s'dojnë që fëmijët e tyne po e zonë, po tash mundësia, kushtet, sene, mënyra e jetesës ma e lehtë, normal që do të me lëshu, a vëden me pas të një mundësi, një rrogë më të madhe, një diçka mënyrën e jetesës, kushtet, sene, normal që rrinë këtu. A keni pritë që që kjo qeveri ka me bu mjaftu shumë për vendin? Qeveria, po tash ti për një kohë të shkurt nuk po dina çka mund me baj, të kuptoj qysh. Tash ta kqyrim inshallah, inshallah po shkon të bëma mirë kushdo që e merr, apo kupton që inshallah veç për mirë punojnë, apo den. Hapin vendet puna, çelin e fabrikën, e sa një mundsojnë gjeve me punu, apo kupton qysh. Në tërga pak teme tash. A e zhgënjy na herë njëtë? Mu zhgënjy një herë gjatë zhgënjihet, apo kupton qysh. Po nuk ban me leu vetë ndej atë pikën mu zhgënjy. Nga kush e zhgënjy ma shumë? Dashuria, shoqëria? Po jo, tash ti s'besoj që mund është mu zhgënjy ndej në atë masën, a vëden qysh, se varet veç qysh e lejosh, i japish hapësirë çdo senit, apo kupton qysh, nëse e japish hapësira femnës apo i femnës zhgënjihet, varet sa bën, a vëden ndërkohë për njerëz, apo ç'kjo A është. zhgënjy ti në ana e femër? Po jo, Po e ke zhgënjy? Pa e mu zhgënjy tash më varet qysh u kanë e lidhën emocionalisht, apo kupton, unë A je beqar apo në lidhje? për momentin jam beqar. Beqar. Po. Se u menove pak. Si e shet dashurinë sot? A ka dashuri të vërtetë sot apo shndru në interes? S'po di. Çdo sen o interes, ditë sot çdo sen o interes, a vëden s'besoj që ka dashni të A vërtetë, është a e vëden vështirë për ty me vendos për me marrë një vajzë? Jo, nëse e gjansh emocionet, nëse e gjansh rehatin, komoditetin, e kini qëllim për bashkë, a vëden qysh. Besoj që nuk kam, a vëden problem me gjithë. Qysh do të me kon femna ideale? Femna ideale, e shkollone, Po. Ja. numër 1. Numër 2, me pas respekt për vetë vetën. Po. Edhe mja dit, me dit me jetu, apo kupton qysh, edhe me pas rëndësi për ta, nëse ki rëndësi për ta, çdo sen, a din bëhet, arritet çdo sen. Për shembull, kish zgjedh mu majt veç në krah ton. Po. A të kish pengu ky sen, ty Jo, që mos se me normal, punu ajo. jo mërë s'më kish pengu, a vëden, po ani një sen i mirë, pse kur mund me punu, me pas, pse mos me punu, a E vëden. nëse të kish thënë s'po du me jetu me prindët tu, po du Po. veç me ty. Kanë e kishe zgjedh tash tek këtë. Jo, qërë, aja nëse e ke zgjedh mu, apo kupton, duhet me zgjedh edhe prind, a vëden, parim për një jetë normale janë prindërit, ai të kuptoj. Ajo momentin që mendon me kriju diçka me ty, s'besoj që i pengojnë ato sene shumë, apo kupton. Sotit shumica nuk do me jetu Jo, me birri. s'besoj që ai problem, ai të kuptoj qysh. Ja. Më vjen keq kohës ka ma shumë, ai të kuptoj qysh. Kalofshi mirë. Të nga lëpshi. Mendon për jetesën? Shumë e vështirë. I ke të rive, këtë mirë për jashtë i kam. 7 të gjithë. S'ka kushte, s'ka punësim. Magjistra, gjitha profilet, kanë ikë. Tash jam super. Veç janë fëmijë si kam. Si Ibrahimi, Ty shi me disponim sot. mirë shumë. Na tregon çka të bën ty të lumtur në jetë. Liria mbi të gjitha, një shtet i zhvilluar ekonomikisht, punësim sa ma shumë për të rritë, Çfarë mendon për jetesën? shumë e vështirë. Po, Cili është shqetësimi juaj që e shëni? ngritja e çmimeve, inflacion shumë i madh, i ke të rive, më pengon shumë. Keni familjar jashtë? Këtë mirë për jashtë i kam. Mit? I ke për jashtë. 7 të gjithë. Tregon si e përjeton ti që nuk i ke Shumë fëmijët rëndë. këto. Shumë Sa rëndë. kanë shku fëmijët? S'ka kushte, s'ka punësim. A ju ke Kam edhe doktor shkencat, magjistra, në gjitha profilet, kanë ikë. A nuk kanë mujtë fëmija kërqysh këtu me gjetë? Do të më pas njofshëm. Më kanë parti, më kanë... Po ti vetë a ke provu gurbetin? Unë jam magjistër i kimisë. Unë kom qenë student, të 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 kom qenë. Ama jam kthy në bo shtetin. Gjëja më e vështirë një jetë që të ka ndodhur. Kam qenë i sëmut një herë. 2004. Çka fit? Po marrë shkalla dytë. Më shëru jashtë vendit jam. Si ja duli më shëru jashtë vendit? Sa ka e vështirë për ty? E, për fat të kisha vllavin në Zvicër edhe s'ka qenë këmë disa vështirë. Po të kishe qenë në Kosovë familjarisht, a mendon që ja kishe dalë mu shëru në këtë vend? Problem. 100% jo. Me sa kuptova, po mbohemi prej jashtit. Sa? Fuzioni kryesor, dhe më thonë, është diaspora. Si e patë mjekimin këto kur kesa? Uh, kanë trajtu një 5 vite, ama se diagnostifikimi ka qenë i gabuar. Kanë ndu që kam gjandra tiroide. Ke marrë terapi krejta kundër? Dytësorin, jo parësorin shtanë. Dhe pse kanë qenë profesorat fakultetit, apo diagnostifikimi ka qenë s'ka një sakt. S'ka qenë trajtimi i duhur, terapia e duhur s'ka qenë. A reagove diçka, më tha? Ja, ja, kot. Sa është në domin tënd? Po të, ama... Kush ka, kush të përkrahi për shërimin në Zvicër? Ja, vllau, kërkosh as kështë. Vllau, po. Po fëmijët a i ke pas atë në atë kohë jashtë? Vogël në kanë atë kohë. Në shkollën. A je më mirë? Tash jam super. Veç janë fëmijë si kam. Fëmijë si ki. Po. A ju ke thonë e fëmijëve këthano? Është një gjendje, mas qenë madhë në luftë. Kur ka qenë lufta, nuk si kanë gjendje me thonë as rre, as mos, ose shkon. Ke thonë vendos vetë. Tash me thonë një fëmijë si është i shkollum, ose doktor shkence, pa tjetër me najtë, Mund të më thonë masa ndajmë këmë në qafë. Po me qenë se ka shku për një jetesë më të mirë, për me gjetë punë më të mirë. Unë punoj, në punoj, unë në në projekte, kom edhe që kom mbi 13 fabrika në Kosovë. Se kam atë problem. Problemi është se më na i këtrit. Është e vështirë për ty me punu. Absolut, s'kam energji për punë. Vështirësi e kom pas mas tepri, që s'mujsha me pas fëmijë. 18 vjet s'kom pas hiç, tani mas 18 vjete e kom vajzën e vogël. Kush ka vajza e ka botën. Gjithëve ju tham, ani është mirë edhe djalë me pas. S'bo me thonë që s'kam djalë e s'më vynë vajza. Se vajza lind në shpi t'huj e shkon në shpi t'vet. Na tregon cila është gjaja më e bukur në jetë që të ka ndodhur. Gjëja më e bukur në jetë është.